Antari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë Gjingjoni përfolur si një ndër njerëzit e drejtësisë të cilit i është refuzuar viza amerikane, ka shigjetuar ambasadorin amerikan në Tiranë Donald Lu. Në mbledhjen e dytë tetorit 2015 me dyer të mbyllura të Këshillit të Lartë të Drejtësisë Gjingjoni i është përgjigjur krye diplomatit Amerikanë në Tiranë sa i takon akuzave të vazhdueshme për inkriminimin dhe korupcionin në radhët e gjyshtarve. Teksa gjyshtarët e tjerë ka njësur të heqin orët e shtrejnë të dhe të mbyllin makinat luksoze, Gjin ka dekleruar se agenda ambasadorit Amerikan nuk duhet të ndikoj në agendën e këshillët e lartë të drejtsis. Reagimi i Gjin ka ardhur pas debateve maraton në këshillën e lartë të drejtsis për inkriminimin e gjyshtarve, ekspozimin e frikshëm nda jaferave korruptive, mungesën e profesionalizmit dhe qasin e këllëdës nda i këtyre fenomeneve. Kemi aktualisht një numër jashtë zakonisht shumë të malë të gjyshtarve të cilët janë me procedime penale, për shkak të atyre arsyeve të cilat janë parashtruar, por që të merren deklarimet e ambasadorit amerikan dhe ambasadores së Bashkimit Europian për të bërë politikë këtu në mjedhjet e Këshillit të Lartë të Drejtësisë, mua as më duket normale. Mësohet të ketë thënë Gjingjoni, ambasadori amerikan dhe ambasadori e Bashkimit Europian kanë axhendën e tyre. KLD ka axhendën e vet, ka përfunduar gjyqtari gjoni.